Në orën 13 në gjykatën kundërkrimit dhe korrupsionit pritet të zhvillohet sot seanca paraprake për ish ministrin e mbrojtjes Fatmir Mediu, për të cilin SPA kërkon të gjykohet për shpërdorim detyre. Por për çfarë akuzohet Fatmir Mediu, çfarë pritet të ndodhë në seancën e sotme, për të gjitha këto do të kemë në lidhje të drejtë për drejtë gazetarin ton Eni Ferhati. Eni, përshëndetje. Çfarë pritet të ndodhë në këtë seancë? Përshëndesim shumë. Përshëndetje Esmeralda, sot gjykata e posaçme dhe konkretisht gjyqtarja Irena Gjoka do të vendosë nëse dosja e prokurorisë posaçme antikorrupsion ndaj ish ministrit të mbrojtjes zotit Fatmir Mediu do të kaloj apo jo për gjykim, ose do të kemi kthim pas të kësaj dosje të SPAK për plotësim hetimës, ose ndoshta dhe mos kalim për gjykim. Megjithatë, duhet të presim orën 13, atëherë kur zoti Mediu bashkë me dy avokatët e tij mbrojtës, Ardian Visha dhe Enrik Ligori, pritet të paraqitet në gjykatën e posaçme ku do të zhvillohet kjo seancë paraprake. Kujtoj faktin këtu që SPAK kërkon që zoti Mediu të gjykohet nga gjykata e posaçme lidhur me dy akuza që janë komunikuar zotit Mediu. Bëhet fjalë për akuzën e shpërdorimit të detyrës, por dhe shpërdorimit të detyrës në bashkëpunim me kuadër komandues ushtarak në bazë të kodit penal ushtarak lidhur me tragjedinë e Gërdecit, ku humbën jetën 26 persona dhe u plagosën qindra të tjerë në atë çfarë është cilësuar si fabrika e vdekjes, ku demontoheshin armë dhe municione të ushtrisë shqiptare. Zoti Mediu, në fakt, kur i është komunikuar akuza disa javë më parë, ka shfaqur pakënaqësinë e tij lidhur me qëndrimin që ka mbajtur SPAK në raport me shkeljet që pretendon, pasi zoti Mediu ka deklaruar që ai ka kryer vetëm detyrën e tij në bazë të vendimit të këshillit të ministrave të asaj kohe. Dua të kujtoj këtu faktin që është pyetur lidhur me këtë hetim edhe ish ministri i drejtësisë zoti Aldo Bumçi, lidhur me një shkresë që doli nga hetimet ku ishte shënuar dhe me shkrimi për shkëlzenin. Kjo solli përpasoi edhe pyetjen e shkëlzen Berishës, djalit e ish kryeministrit Sali Berisha, pikërisht lidhur me këtë zhbulim gjatë hetimeve të kohës, por ashtu si zoti Bumçi dhe zoti Berisha, shkëlzen Berisha, kanë mohuar që bëhet fjalë pikërisht për shkelje nga ana e tyre, ndërkohë që nga ana tjetër zoti Mediu ka shfaqur pakënaqësinë që gjatë gjithë kësaj kohe ai nuk është pyetur nga ana e prokurorisë posaçme pikërisht lidhur me këto hetime që po zhvillohen ndaj tij, dhe tashmë kemi arritur në fazën procedurale të seancës paraprake ku do të vendoset nëse zoti Mediu do të gjykohet ose jo. Kujtoj faktin këtu që gjyqtari Erion Çela më herët ka dhënë dorëheqjen nga kjo çështje, për sa kohë që ka qenë një nga gjyqtarët që ka shërtuar kërkesën fillestare të SPAK për rigjykimin e zotit Mediu, madje duke e rrëzuar si të papazuar në prova dhe procedurë kërkesën e SPAK, për sa kohë sipas gjyqtarit Erion Çela kjo çështje ishte parashkruar dhe prokuroria nuk mund të kujtohej 12 vite më vonë për të marrë të pandehur një ish zyrtar të lartë. Por ky vendim u shbë nga apeli i gjykatës posaçme, e cila i hapi kështu rrugë rigjykimit, gjykimit më saktë të zotit Mediu, një proces që ishte ndërprerë nga gjykata e lartë në atë kohë për shkak të imunitetit që zotëronte zoti Mediu si i zgjedhur në zgjedhjet e vitit në zgjedhjet parlamentare të vitit 2009. Pra jeni sot do të merret vesh nëse do të gjykohet, do të vazhdoj çështja në gjykim për zotin Mediu. Sot vendoset. Po, Esmeralda, në rast se nuk do të kemi shtyrje të seancës për shkaqe procedurale, do të jetë një seancë e cila relativisht do të jetë gjatë, për sa kohë që SPAK-u do të paraqesë të gjithë konkluzionet e hetimeve që ka zhvilluar dhe kërkesën për gjykim, dhe do të jetë gjykata e cila në rast se do të konstatojë element të kryerjes së këtyre veprave penale që pretendon prokuroria e posaçme, do të kalojë dosjen për gjykim, do të kemi më pas një proces tjetër në themel ku do të paraqiten faktet nga ana e organit të akuzës, por do të jetë edhe roli i mbrojtjes dhe avokatëve të zotit Mediu për të shkuar në një vendim përfundimtar lidhur me këtë çështje. Po, lidhur me çështjen e Gërdecit, ka edhe një hetim tjetër që po zhvillohet? Po, në fakt, prokuroria e posaçme ka njoftuar zyrtarisht që krahas hetimit ku ka gjetur dhe ka marrë të pandehur zotin Fatmir Mediu, ka edhe një hetim për pastrim të produkteve të veprës penale, apo e thonë ndryshe,
pastrim parash, por pa patur të regjistruar emra konkret. Është një hetim i regjistruar dhe i nisur vetëm mbi bazën e dyshimeve dhe mbi bazën e kësaj vepre penale, por pa patur persona konkret të dyshuar, zyrtar apo ishë zyrtar të kohës. Nuk dihet në fakt se çfarë hetimesh apo veprimesh procedurale janë kryer nga ana e SPAK lidhur me këtë fraksion tjetër të hetimit që po zhvillohet për tragjedinë e Gërdecit, dhe ndoshta në përfundim të këtyre hetimeve mund të kemi edhe persona të tjerë të cilët mund të merren dhe mund të ngarkohen me përgjegjësi penale. Mirë, ne të falenderoj për këtë informacion, të presim të shohim se çfarë do të ndodhë në këtë seancë gjyqësore.